iskren, uvek oštar po pitanjima od značaja, ali se isto tako obhodio sa poštovanjem čak i prema onima. Ngriti në pjedestal me fjalët më të mira. Por kryeministri Albin Kurti me këto epitete që i dha politikanit serb Oliver Ivanović në 5 vjetorin e vrasjes së tij, ra fort poshtë në sytë kundërshtarëve opozitar. Këta të fundit reaguan me një herë të nervozuar për lëvdatat që i pari qeveris bërin ndaj ish-kryetarit të iniciativës qytetare, bilja të në gjuhën serbe. Kryeministri Kurti thuri eloge për Oliver Ivanovićin. Kryeministër, nuk fshihet dhe nuk retushohet historia si komunikatat e lëvizjes vetëvendosje. Edhe më e vrasht se qitaku ishte Shqipe Pantina Lidhjes Demokratike të Kosovës, që tha se diku lideri saj Albin Kurti, me këtë gest po mundohet i përfitoj zemrat e qytetareve serb. Lavdata që kryeministri ja bërja ati në 5 vjetorin e vrasës e ti, në gjuhën më të butë themi është që është turp. Pra turpi sot e ka një emër dhe për mua ai është Albin Kurti. Ndryshimi deklarimeve të kryeqeveritarit nga ato si krye opozitar po i duket ofenduese edhe AAK-s. Deri dje ka quajtë kriminal dhe faktikisht është kriminal përderisa ka kryer krime ndaj shqiptarëve dhe ti sot po e quan një hero. Kjo çka po e bën kryeministri është shokuese për ne. Gjatë së martës u kërkua që edhe videoja ku lavdërohet Ivanović të largohet nga web faqja e qeverisë. Pre 5 godina Oliver...